Atëherë falënderit që keni ardhur sipas kërkesës së deputetëve në Shkrus. Do dhëhequr nga grupi parlamentar LDK-s, nesër mbahet seanca në orën 11. Sa vota i keni edhe kush prej deputetëve të LDK-s nuk do ta votojë qeverinë sot? Mendoj se është padilitetshme se deputet konsiderohen si vota, deputet gjithë secili është personalitet në vetvete dhe duhet respektuar si tillë. Nesër gjithë secili deputet e ka mundësinë që të japë vlerësimin e vet nëpërmjet diskutimit në kuvend dhe në fund të vlerësimin e vet nëpërmjet votës në kuvend. Deputeti, trajtimi i deputetit si votë po duket të padilitetshme. A janë të mbyllur gjitha marrëveshjet? I kem. A janë të mbyllur gjitha marrëveshjet mes partive? Të gjitha janë të mbyllur. Zoti Gashi, dje a gjishala nga nisma ta që sot do të vendosë Pytë në si zotin Limaj për këtë qeshtje nuk është qeshtje një. Nuk kam nevoj me diskutu këtë qeshtje, unë është qeshtje e bënshme e nismës dhe nuk kam komend për këtë. A keni dilema në ta se nuk do të avotojnë? Nuk e kam atë problem, asë nuk mena në qeshtje. A mund të përdojnë vota për pazare politike, Zoti Gashi? Vota... Nuk është qeshtje ime, është qeshtje e personave që kanë diskutuar dhe është po e përsëris e pa dinitetshme që të trajtohet në këtë formë një deputet apo... Po, a Zoti Gashi, pavarësisht që nuk duhet të trajtohen deputet si që është ke votash, pa e pas 6.000 vota që veri asë mundet me u bo. Pra, ka se onës... Që që a i një vota për me bo që veri. Pra, ka se onës, ne jemi të sigur që kemë thirë një seancë, që la është nesë në orën 11, dhe në cilin se cili deputet në bazin e bindjes vetë do të votoj. Ajën 16, ajën 17, vendoset nesër. Me zonjën Osmani, a keni diskutuar, do të qëndroj, a do të avheqë seancën? Nuk e di, është çështje procedurale. Zoni Osmani është kryetar i kuvendit dhe vendos vetë në autonominë e saj është nëse dënë me udhëheqë një seancë ose jo, nëse ka kohë tjera. A sigurani që nesër bëhen publike krejt marrëveshjet me partnerët dhe potencialet? Pyetje për zotin Hoti. Për atë juve si shefi i grupit parlamentar. Nuk janë marrëveshje që nuk kemi. Nuk janë marrëveshje që i kam nënshkruar. Keni thënë se orientimi është orientimi është që marrëveshjet publikohen dhe do t'i publikoj zoti Hoti. Nuk e di kur publikon. Para votimit të qeverisë, është. Është çështje e zotit Hoti, nxani nesër në kuvend dhe ja lutni këtë përgjigje. Seanca nesër do të ketë e hapur për media. A nuk e di. A keni kërkuar pak? Nuk, jo, është çështje akoma mbetet në fuqi kjo distanca sociale, çështje të sigurisë, nuk di. E kanë rregulluar që e ka provu kryesia, ku s'kam qenë pjesë asambleja sepse ka qenë vetëm në kryetar të kuvendit. Drejtoj një zyres për informim të kuvendit se nuk e di. Nuk jam marrë me këtë punë. A banë edhe një sqarim tjetër, kryetari i LDK-së Isa Mustafa para një muajve ka shkruar një status duke i përmendur edhe mundësinë e mbajtjes së zgjedhjeve të reja pas kalimit të pandemisë. A i qëndrani kësaj që ka thonë kryetari pra, juaj apo... Pra ju për kërkani që unë me i komentu deklaratat e kryetarit partisë. Edhe atë përkëndë ndë një rezistencë, i qoftë ajo demokratike ose jo prej dhe vendosjes. Po shte drejtë të tyne, për nuk po mdoqët me e pa drejtë dhe pa ndeshme që unë me i paragjyku dhe gjyku veprimet e mundshme të vendosjes. Është drejtë të tyne, mbetet në diskrecionin e tyne se si do të veprojnë, kjo është një proces demokratik, legjitim dhe legal. Për këto ne jemi të bindur, tjerat janë qështjet të taktika dhe metodologjive që i përdojnë partit për kryu opinion publik dhe për të imponu vendimarën politike. A mos keni bisedu me deputet për dëkës, a kanë disponim ata si do të votojnë, keni marë opinion të tyne, qëndrim të tyne? Dhe thonë drejtën jo. Unë nuk kam diskutu me asnjë deputet për dëkës, sepse Partia Demokratike e Kosovës është deklaru që si një parti që do të qëndrojnë në opozitë dhe nuk është e ndershme që unë tash të filloj dhe diskutoj individualisht me deputet partive të cilat janë deklaru që do të jenë në opozitë. Mendoj se do të ofendoheshin në deputet. Nësa ta mbi bazën e bindjes vetë të vendosin që të përkrajnë, është e drejtë tyre. Zotëri Gashi, nëse jo tash zgjedhjet janë të pashuajshme në fillim të vitit tash, nëse nuk ka konsensus për postin e presidentit ose marrëveshje politike. E kemi pa të ishta presidenti aktual i Hamit me 6 muaj mandat, a mund të jetë kandidat konsensual hashin faqe për Julio Dekon dhe një pjesë të opozitës për ta thënë për Dekon? Po më duket një pyetje shumë sugjestive. Ne dhe Partia Demokratike e Kosovës nuk jemi koalicion qeverisë. Pra nuk mund me kuptu se si ndërtoni një pyetje kaq sugjestive duke marrë parasysh një hipotezë as pak qëndrueshme. Pra ne kemi një partneritet koalicionit me partitë që e kemi dhe
partneri i këtij koalicioni nuk është Partia Demokratike e Kosovës, që hipotetikisht do ta propozonte presidentin, por nuk kemi marrëveshje të tillë. A synon edhe kjo postën e presidentit që ka synuar me koalicionin me Lëvizjen dhe të vendosin të ardhmen? Normalisht është një parti serioze, është partia më e madhe e koalicionit dhe normalisht që do të jetë faktori kryesor në këtë proces. Zotri Lutfi Aziri ka thënë që më shofsha në ndërkohën Abdulla Hutit, a është duke kundërshtu Haziri? Jo. Zoti Haziri kupton si politikan me përvojë të gjatë, si njeri që ka marrë pjesë në gjitha proceset biseduese dhe negociuese të Kosovës, e kupton seriozisht rëndësinë e të qenurit në qeveri. Dhe unë deklaratën e zotit Aziri e kuptoj si një solidaritet me zotin Hoti dhe dëmshuri për procesin që do t'i ndodhë gjatë saj qeverisje se nuk do t'a ketë letë. Pajtojmë i gjithë edhe në këtë kohë me shqipë. Edhe në këtë kohë, tha që nesër do t'a shenja i kini 67 vota për votimin e qeverisë. Nuk e kështu kërsnusë, tha që nesër vendos kuvendi. Okej, a i bjen kjo që ju përshkoni në seancë plenare, pa e dita i kini vota të sigur t'a për me bo qeverinë? Po është, shif, unë për hirë të respektit për deputet nuk po du me përdojë numra, sepse është e padinitetshme. I kini përmendje, ne jemi, ne jemi po, sepse ju kërkuat dhe insistuat në vazhdimësi si insistoni sot. Unë ne jemi të bindur që kemi votat e mjaftueshme për të formuar qeveri. Sa vota keni? kemi votat mjaftueshme për të formuar qeverin, besojmë, po në fund fundit është e drejtë e deputetëve. Nëse ata nuk bindën, mendojnë që ka opcione tjera më të mira, plotësisht e respektueshme si si vullnet. Që i bjerë të tjagesh mundet me dështu votimin qeverisë? Ne jemi të bindur që nuk dështonë edhe jemi të bindur që nesër kemë qeverinë.